Po diskutohet pa fund, ende pa u transmetuar post Big Brother se çfarë ka ndodhur në këto regjistrime. Zërat thonë se janë përplasur ashpër me njëri tjetrin ku nuk kanë munguar akuzat e Zhaku ndaj Kiarës, duke akuzuar se ndryshoi kur pa famën e Luizit. Madje moderatorja u largua duke qarë për të rikthyer më vonë. Kjo nuk e ka ndalur opinionistën e cila ka vazhduar me Luizin duke etiketuar mashtrues si pjesa më e madhe e popullsisë shqiptare dhe këtu përflitet se ka ndryrë edhe Arber Hajdari, i cili gjithashtu për herë të parë ka debatuar me Zhakun. Por edhe Tea ka marrë minutat e saj ku ka risjell temën e kërcënimit, ku sipas versionit të saj Kiara dhe Buri teze se kanë kërcënuar. Me sa duket ky post Big Brother do të jetë i ashpër me debate, por nuk dihet se sa do të transmetohen një pjesë e mirë e tyre në ekranin e Top Channel.